Kreu e Luizmit ka deklaruar se institucioni që prej dy muaj drejton, nga ana financiare është i falimentuar, për shkak të korupcionit, por edhe kauzet administrativ, duke lënë vuajtje prej vite qytetarës shqiptar. Në daljen e parë publike për mediat Artan Lame, bëri me dije se korrupcioni kishte kapur këtë institucion dhe se mungesa e vizionit dhe vullnetet politik rrëzoi besimin e qytetarëve se shteti mund ta kishte seriozisht procesin e legalizimeve. Edhe pas ndarimit të pushteteve, sipas Lames në shtator dhe tetor 2013, në këtë institucion janë emëruar persona me kontrata të përkohshme, por që nuk u janë paguar sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Ndërsa paralajmëroi se shumë shpejt do të ketë persona përgjegjës për gjithë këtë rënim të këtij institucioni. Qeveria që sapo u largua pretendonte që brenda vitit 2013 do ta mbyllte procesin. Deri tani është mbyllur jo më shumë se 10% e procesit, gati çdo leje e lëshuar, sidomos në vitin 2012-2013, përfundon në gjykat për shkak të konflikteve me fqinjet, me komshiun. Situata aktuale financiare e institucionit është praktikisht e falimentuar. Janë rreth 50.000 dosje, të cilat qytetarët kanë paguar parat, qytetarët janë përgjigjur kërkesës shtetit për të paguar dhe nuk kanë marrë legalizimin në gjithë këto vite. Janë rreth 200 kontrata pune të lidhura pa pasur asnjë lek institucioni në periudhën shtator-tetor. Do mundohemi të gjejmë zgjidhje ligjore për këtë situatë dhe për të dalë nga ngërçi dhe për të vazhduar realisht për të mbajtur atë premtim që kemi thënë për mbylljen përfundimtare të procesit legalizime dhe të historisë legalizimeve në Shqipëri. Për sa i përket premtimit të artikuluar gjatë fushatës për legalizim e falas, Lame shpjegoi për qytetarët. Është turp ti kërkosh që qytetari që ka 8 vjet që torturon, ti thuash hajt paguaj edhe një herë dokumentat nga fillimi, bëj letrat nga fillimi. Paketa e legalizimit e gjitha do të merret në dorë nga shteti. Paketa e legalizimit. Të gjithë kjo paketë do merret përsipër nga shteti. Le t'i lëm holësirat për javën tjetër për të mos hequr analitike dhe tabelore se si do të funksionoj mekanizmi. Artan Lame u angazhua që pas rreth një jave, po para medjave do të shpalos një strategji të qartë për sa i përket këtij procesi, kaq të dëshiruar për qytetarët shqiptar që prej vite zhvojnë pas dyreve të institucioneve.